Vipat Chips. Dashnie para zistueshme. Përshëndetje shikues të dashur, jemi në rubrikën një shëtit i merën dhe sot unë me një vend pak më ndryshe. Jam në prekaz të shtëpia e Adem Jasharit. Për ndryshe kam një ciceron. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë të erdhët. Përshëndetje shumë që i ke pranu ftesën për ata që s'njohën emrin dhe mbi emrin. Unë jam Ilaz Alim, jam ciceron në kompleksin memorial Adem Jasharit. Ju përshëndes gjithë shikues të TV Duazinit. Faleminderit shumë, a e fillona me intervistën? Po, patjetër. Çfarë rëndësie e ka për ty 28 nëntore? 28 nëntore është i rëndësishëm për çdo shqiptar, për arsye se me këtë datë na lidhen disa festa. Duke filluar prej vitit 1443, kur Skënderbeu e ngrej flamurin në Kruj, edhe fillon shlirimin e Shqipërisë nga Perandoria Osmane. Po në këtë datë, 1912, Ismail Qemali e ngrit flamurin në Vlorë, edhe është pa pavarësinë e Shqipërisë. Pikrish me këtë datë, me 1955 është linja komandantit tonë legendar Adem Jashari. Edhe po me këtë datë, me 28 nëntor, 1997, ushtria shkrimtare e Kosovës për herë të parë shfaqet në publik, në varrimin e mësuesit Halit Geci në fshatin Llaush. Kështu që është shumë e rëndësishme për çdo shqiptar, një ngjashëm edhe për mua. Më pëlqen shumë 28 nëntore, festa e 28 nëntore, po si që përshën e unë një veshë edhe me veshje kombëtare, edhe po du më të pyë tash në folim për rëndësinë 28 nëntore, po si e festoni 28 nëntore. 28 nëntore, me preshëm të dy vite e fundë, pa kështë nga ka pëngu pandemija, si një gjithë aktivitet tjetër, këtu vinë vizitor nga gjitha të rrëve shqiptare, edhe inderojnë të rënët për lirinë e këti venit, Jasharit, veçanërisht komandon legjendar Adem Jasharit, po gjithë dëshmorët të cilët janë 59 dëshmorë, ku kemi 59 varrëza, që kanë rënë për këtë liri, që na sot të flasim në lirshëm, të udhëtojmë lirshëm, edhe të flejmë qetë pa frikën e pushtuesit serbë. Të folim me për vizitorët, po sa ka vizitorë, dhe me thonë gjatë, a ka më shumë gjatë verës, apo gjatë dimrit? Numri vizitorëve më i madh është gjatë verës, kuptohet, këtu ndikon edhe koha e mirë, gurbet qartë që në vinë nga jashtë, edhe është shumë e madhë numri i vizitorëve gjatë verës, po fatëbarësisht nuk ka ndohë ende asë në ditë në këtë vend për përfundimit luftës dhe me tani ku po flasëm që të kemë ndonjë ditë pa vizitorë, që do ditë kena pa vizitorë, edhe kur ka qenë moti ligë, kur ka qenë shumë ftoftë, ose edhe vitin e kalumë që kanë qenë ndalesat shumë të shoku i pandemisë, prapë se prapë na kena pa vizitorë. Unë nuk ndohë asë në ditë pa vizitorë. I përmeni mërgjimtarët, po për shambull a keni një numër, apo sa ka vizitorë ndaj dëmë tanë? Po numëri i vizitorëve, dykun silët, ofër gjusë milionë, 400.000, gjusë milionë, do mënë, varionë. Po ato dykun është për aferë që mërana vitit, kjo është numëri, që muaj që është maj vizitomi, është muaj gështë, ku kena vizitorë që shkën 50.000-60.000 vizitorë mërana ati muaj ndërsa ma tajperë. Si një ciciran, ta shë amunësh më nga të regu rutinën të andë, si zgjohërë, si e përfundën ditën? Rutina ju në këtu në punë, do më zgjohë me në gjësë, vimë në punë, me vëvëllënet, edhe nëse kemë vizitorë, do më herë fillojmë me pritin e tyre, shpjegimin e në gjarjes, gjdo që zgjohën që ka baj me luftën e jasharve, na jena në gacëm për mjo për gjdo vizitorë që na vjenë. Edhe, ditën kër kena vizitorë ma tepër, është ditë edhe ma e egzushme edhe ma shpejt ecë, sepse duke bisedu edhe koha kalemë. Kohët kërë jenë pak ma adopt, a ka vizitorën ma pak, atër edhe ditë është pak ma më në tonë, po mund të afirëzojmë, nëse nuk kena shumë vizitorën, doj libre, diqka të me lezu pak, shkurë diqka, dhe dhe resat në vjetë do një vizitorë. Folio për libra, cili ka qenë libret i fundit që e ke lezuar? Libri imi i fundit ka qenë diplomatia Kissingerit. Aja është i fundit që kam lexuar. Shumë. Kam lexuar ma herët këtë liber, ku kam gjenë studime, po kove të fundit
Fillo ata lexoj edhe një herë, kështu që është i vështirë. Edhe një herë, se të pëlqen. Okej, po tash por i kthehemi tek ajo pjesa, një rast i veçantë apo një ditë që të ka ndodhur, një rast i veçantë përndryshe që të ka ndodhur gjatë punës së një ciceronit. Për shkak ka ndonjë vizitor, ka bërë përshtypje ose ndonjë rast tjetër. Një rast që mund ta cekëm, është kur një ambasadore e Gonës në Turqi kishte ardhur për vizitë tu prekas. Edhe kjo zonjë i shkon komplet e pa informume për ngjarjen në Kosovë. Edhe kur fillova unë shpjegimin, ajo kuptoi në gjuhën angleze, tha tri herë, deri me tani kreç ka pas na ndëgju, ka pas ka qenë rren, këtu shihet se realiteti u kryndryshë. Do thonë, informacioni që u jep tu në prekaz, edhe në shtetet e Afrikës, u transmetu në njërën e drejt, ju ashtu se kam mësu nga pushtu si sërb ose nga tjerë cilë kanë vëndë dezinformata për luftën e Kosovës. E tash, a mundesh më na tregu diçka, për shembull, ndonë se edhe për shtëpina Ademja Shtarit, apo për varezat e ti, diçka që nuk e ke thonë kur? Tash është problem, diçka që nuk e kena thonë asë njerë, si ka, dhe mund gjithë, tu vetë janë bërësërit me mira spjegime, me qindra intervista që kena dhona për televizion ndryshme, ona kolegët e mi nuk po flasë për vetë, po gjithë punojës, punëtorë të këtij kompleksi. Mirë, po aja që ka ndoshta o thonë ma pak, është se ky vend duhet të ketë vëmendjen e çdo qeverie që na vjen për shtet. Kjo është aja që na intereson nëse punëtorë tu, po dhe gjithë popullit shqiptarë. Se ky vend jetë sa më i mirë, sa më i mbrojtur, që kur të vinë vizitorët, të ndohen të kënaqur me mikpritjen, me pamjen, edhe pse zemra ju dhamë kur t'i shohin gjithë ato varrëza. Tash njemi të kjo pjesa e shtëpisa Ademja Shtarit, pa mundesh më nga të regu që qëfar pjesa është kjo, që a bën për ata që nuk e di. Këtu është vendbanimi i komandantit tonë Ademja Shtarit, familjes tina. Oda e burrav, shpia e banimit, edhe aja tjetra mbrapa, edhe ka qenë e tyri, po ka qenë e re, enda nuk banon. Këtu është vendi ku ne i bëjmë spjegimet më shumëti. Kur ka grupe shumë mëdhaja, atëherë dalim të platoja poshtë, për arsye se nuk ndëgjohet zoni, atëherë është zoni më i kumbushëm, më dalim atë pak më poshtë. Kur të në grupet vogla, shumicën e rastër i bëjmë spjegimet pikërisht në këtë vend. Jemi gati në përfundim të intervistës një mesazh për 28 nëntore. Mesazhi im për festat e 28 nëntorit është që ju uroj të gjithë shqiptarët kudo që janë për të festa, do zdo të të presëm në gëzime edhe në harmoni, edhe të kenë një të samat të lungëtër i gjdo shqiptarë, edhe të tjenë në samat bashku. Faleminderit shumë që e ke pranuar tesën, a besoj që kena mu taku prapë. Faleminderit shumë për vizitën, faleminderit për intervistën, ju uroj sukses. Faleminderit shumë. Kurse tash shikoj se do ashuria e fundit dhe rubrikës një shëtitje me erën, me muajra Begollin, shimi javën tjetër. Mua.